Lidhja social-demokrate e Maqedonisë ka organizuar 19 grupe nga 10 persona, të cilët po qëndrojnë dhe ndihmojnë banorët në zonat më kritike nga vërshimet. Ata më së shumti janë të përqendruar në pastrimin e rrugëve dhe oborreve të shtëpive ku banorët nuk arrijnë dot ta bëjnë vetë. Zajtos këtu nuk ka rëndësi se kush kofton, por dhe ajo që është jetike ka të bëjë me ndihmën e dhënë qytetarëve që një orë më parë të pastrohet vendi. Lidhur me kërkimin e llogarisë nga ana e qeveritarëve, Zaif është shprehur që vazhdimisht ka kërkuar llogaridhënie dhe përgjegjësi nga qeveria, por sipas tij tani nuk është momenti për të diskutuar në këtë temë. Nuk ka nevojë që dikush të na kontaktojë, të gjithë u organizuam së bashku. Unë jam edhe kryetari Strumicës. E gjithë ndihma që vjen nga kjo komunë shkon tek llogaria qendrore e solidaritetit dhe ndahet bashkë me kryqin e kuq. Ndihma që vjen nga ana e Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë, e aktivistëve dhe qytetarëve. E bartim këtu tek popullata lokale. Besoj se jemi të koordinuar në atë aspekt sepse i respektojmë shtabet shtetërore të qytetit dhe ato komunale. E gjithë kjo me qëllim që të jetë më organizuar dhe më efikase në punën e tyre. Unë jam Zoran Zaev dhe unë jam ai që kërkon më së shumti përgjegjësi nga qeveria. Kërkoj 2 vite përgjegjësi nga qeveria, kjo është vetëm një pikë në gotën e mbushur që po derdhet, por do të vi koha kur do të flasim për përgjegjësitë konkrete, se përse ka ardhur deri te kjo tragjedi. Në goditje dhe natyra, por tani është momenti që të ndihmojmë, deklaroi kreu Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë Zoran Zaev. Ndryshe 22 viktima dhe asnjë dorëheqje, vërshimet sollen kaos, shtëpi të prishura, viktima në njerëz, por nuk ka përgjegjësi. Drejtori i Drejtorisë për punë hidrometeorologjike i shpjegoi se çdo gjë që është dashur të shpjegohet, është thënë nga ana e tij kush ka qenë i mençur ka kuptuar. Çështjet për dorëheqje janë banale. Ministri i Ekologjisë Bashkim Ameti pranoi se institucionet shtetërore kanë përgjegjësi për përmbytjet në rajonin e Shkupit. A i tha se pavarësisht kërkesave të shumta në vitet e fundit të banorve të Asambegut dhe fshatrave përreth, për të pasruar kanalin, institucionet kanë shpërfill ato pasi kanali në rajonet e përmbitura është rregulluar vetëm pjesërisht.